Nxori foton e Ramës në kuvend, Kryeministri bën komentin e epik Kujtim Gjuzit, më vjen mirë që mustaqet i ka mbrojtur. Deputeti Kujtim Gjuzi ka ndërprer Kryeministri Ramat e kësa ishte duke folur nga foltorje kuvendit. Gjuzi gjatë fjallës atje në kuvend nëzori një foto ku Rama shfaqet krah presidentit të Serbis Aleksandr Vučić dhe Kryeministri të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev gjatë mini Schengenit Balkanik. Rama ka ironizuar Gjuzin për maskën e ti të veçantë. Nalt mamni, të lutem, maskën e paske anti-gaz, të paktën, kur nxjerr panorama, mos më moho kënaqësinë që të shoh mustaqet. Më vjen mirë që mustaqet i ke mbrojtur me maskë, ja kthe Rama.